Dita e ekoturizmit për Pukjanët është kthyer në tradit ku prej vite shërben jo vetëm si promovues i vlerave turistike ende të panjura, por dhe si ditë e promovimit të bujtinave të reja. Edhe këtë vit autoritetet lokale, deputetë të Kuvendit të Shqipërisë, personalitetet të botës akademike u mblodhën në Puk në ditën e ekoturizmit, ku krahas veprimtarive të tjera u bë dhe promovimi dynjësive akomoduese me kushte bashkohore. Për pedagogun e njohur Mahir Hoti, Puka, përkundër pasurive të panumërta, është rrethi vetëm në Shqipëri që nuk vjel frytet e pasurive të saj. Dhe Puka në Shqipëri është një nga paradokset më të mëdha të asaj që trashëgon pasuri natyrore të jashtëzakonshme dhe nuk ja ka ndihmë fort hajrin në zhvillimin ekonomik. Rrethi Pukës ende nuk ka marrë asnjë ndihmë në zhvillimin e turizmit malor gjithvjetor, ndërkohë që nismat e deritanishme janë individuale dhe burojnë nga pasioni biznesmenëve të kësaj zone, që kërkojnë të vënë në funksion mrekullitë natyrore që ka rrethi Pukës, i mbetur në harres, si pasojë dhe keq menaxhimit që bëjnë të zgjedhurit vendor.